Предлагаме Инда, Эмрат и Шуар, Тодо Блазнис, се видеве 7-10. Кнаци се кени контрибуар për këtë squadra, për këtë klub? Shumë kënaci për ekipin e Vlaznis, për klub e Vlaznis, shumë kënaci të kryshë në futbol me ata sportistat që dhe mu më si për shumë me veterant, si më të qyri veterant, Ramazan Raganin, Safat Bizin, Dirgjejën, me shumë futbolistat tjerë dhe më nëtë që ishte nërë për mu që të kryshë për Vlaznis. Pse u morë dhe futbol? Arsia kërësore ishte që u mora me futbol, unë kam pas shpinë në Sarajevo. Ba për ba në, si i thënë asaj, si ishte... I shpia pionerit. I shpia pionerit. Plus kisha edhe një pushë të apër palatëve, pushë në Zmazi në Qutë. Edhe trajneri i parë që në mori faktikisht në moshën 6 vjeçare, apo mori kë Ernest Elopjani, i cili të duhet e di që këndërujet. Ajo bashkaktarë dhe mund që isha onë, ishë në vlezën dhe Pavlin Nojës, e më rratë shumë sportisë dhe mund që në ndoj që deri në samarën me fillore, në klasën e kvadrat, me strevitje, me edukat, në akutin në gjakë të botë. Më pas të ekipit e moshë të vëznisë? Më pas huta në si shkollat sportive, fitohat drejtë dhe mund, dherë të marrë në klasën e 8, ku kam pas trener Zudi Bakalin dhe Tonin Krajet. Më pas më sënej, hova dhe kandidaturën, si më thanë, për të vazhdo me një shtetit sportive, ku atje fitohat drejtë. Ati kam pas trener me moshat, dan me para 3 kam pas Bari Ishken, kurse me 3 kam pas Farasianqën, i cili më bëhë trener i një këndarë të rejë. Masi u ktheva, mas 2 vjetës, mas e dole kam tënë me këndarë me të rejë të Shëndis, më mori dhe ekipi këndarë i të rejëve të Shqipërisë, shohan në kinë, në vitin 74. U kënë pas trener Thanos Janqen dhe Repik Resmen. Mas kësaj, kur u ktheva nga kino, me mori ekipi parë i Shëndis. Ku treneri ishte Shëgjëria Rejli dhe Zyber Konqi. Të cilët më kanë edukur dhe bëhanë, më kanë marë, më kanë aktivizu. Kur më rrava të mesmen, lujta 2 vjetë me ekipin e 3 dërëve të Shqipëris. Mora pjesë dhe në sfarë të gjerë dhe në që vile 75 në lujtë. Basane kur rrava... Këthejnë shkodë, vini 76. Dhe një vendim qeverije, që duhet për të vazhduaj që ka mërë shkodën e mesme, për të vazhdu shkodën e lartë, duhet të dhoha 6 mujë nga të profesionë kuajtë dhe 6 mujë prodhimë. Edhe në kapi dhe e mund. Mas një vitit, dhe një orë dhe tjetër i qeverisë të ato, ku që ka marxizmin 8, nuk ka drejt në shumë shkodë lartë, ku që ka për shtetës. Unë e kështë 6. Këthe e shkodër? Me të në shkodër, nuk më dhanë të drejtë të... Më sa me më atëm duke ka kemë në këtë. Ma në lunë dhe me të në shkodër. Luan një vlasnin e tyre vite, vite 7-10, temër dhe të majhë. Po, ku e ardhën Shkodër, gjeta trajner Gjote Shqoqiri, që dhe është bërë përra përtë. E respektoj shumë të vëndë si trajner, plus edhe grupin e futbolistëve që kishte edukur. Edhe ata më afrojnë shumë shpetë, unë u futa direkt promocion. Masën e një, me morën në ushtarë në 77. Me 31 në 77, më ka qunë në mullat. Ka në 10 ditë aty. Po me vrapa civile, ajo si ushtarë. Ose në vërë urdëm, që ta të ushtërisë, që të veshën me mështë si ushtarë. Masa me prejë të më qunë të aviacionit. Nga aviacionit më qunë të klub Partizanit. Tre vite me Partizanin, të sukseshme. Keni fituar titullin kampion në kupën.
Knasi besoj do të bryllu të luash me një skuadër të tjilë si Partizani? Shumë, se kisha dhe trenerat mirë. Edhe këtu në Shkodrë kisha trenerat mirë. Po edhe aty në gjitha trenerat mirë, Loro Briqin, Lin Shlakun. Ma vonë se usmurë profesor Lore, ma vonë e mori pikur shbirë që për nërë panë. Dhe anë, ishë trenera shumë të mirë. Pika këtë një patin malë jemi, dhe mund që më kanë marrë të trenera që më kanë servit, kanë të kuë dhe më ka putë në gjakë futbolit. Je këthyrë në Shkodër një nërë në vitë të otë një, dhe pas pak muaj është fitu edhe kupën? Po, në të otë një ishim, u këtheva Shkodër, pra isha dhe edhe antarë i kimi Shpresët, dore kam tërë në Shpresët, fitu në 7 mini me në finale në Rëmundë. Po nuk isha drejt të lusha kër ishin i aftë, unë lusha vetëm kër ishin mërë. Së problem biografia. E ke bujtër anën e biografisë? E kam bujtë, po e kam majtë për mërënë. Edhe e kam qëfrujë në vetëm në futbol, me stërvitë. Keni lutur dhe i në vitin 88-87, të këdënimi i falqen për shkuar mësus në dëvezin? Jo mësus, e debim. Në qënë me debim, u dha një mëndim i qeverisë, por bani edhe njerë, se e shpërndavi atë masën, që ishte fati malë të donë që ishte me dibushati, që ishte edhe nështë potenca që edhe e shpërndavi atë gapën që u bakë. Për një dyshorë që për një dy sportiste, për më vetë s'ka bëgjë. Kërë ardhe këtë të thamë mbledhje, trajnerin, doktorin, në pultë, kurse mund në shoshe dhe ndrejë të duke gjinit, dhe faktikisht kam me fjallë matë mira për zonën në atë kohë që ishe zonën shumë e vapër. Në kanë trajtu si me kënë fminë e ty. Në kanë majtë shumë vapër, në kanë marrë për shpije, në kanë në hangër. Ma të mundësi që aki qështë do të rëzër. Të mungon të vlasnija për ju? Në mungon të sajtë ishe si që që fajë, po thjeshtë se ishe kapitini skuadrë të vlasnijë, në dhe një probleme, u futa unë në të drendë. Këthesh nga dënimi i luar edhe një vit pas taj? Dere në vitën 90. Nëse të dënimi, bëna servitje, por kuptohet, një më të mëjë, bëna servitje një vit. Sëpse isha ti në duke që të bëshë servitje. Kur u këthela, bëna pak servitje kështu të dipër e të qumë, ishe trener Ramazan Ragami, ma prunë, më futi si mas kriterive nga i pjesë lojt, përse në jo më aktivizohet. Dere në dhe. Shënës mjerë ka thënë që brezi i vlasnit se video 80 duhet kishe fituar më shumë trafe. Për lojtarë që ka pasë për bëmje, për mënyrën e lojës, për shumë gjana. Unë më thamë dhe shokë e tjerë në Tiranë që janë në kundërshtarë të tonë. Kanë kënë 4-5 ekipe në atë prejo që mund të lushin edhe në kamiranin italianë, në Serina. Si Flamurtari, Vlasnia, Partizani, Tirana, Dinamo, mund të lushin edhe... Po kje ishte se këta 5 skuadra ishin që e marrë në kampionatin në gjellë. Cili ka qenë momenti më i bukur i karrierës për Fred Ragamin? Më i bukur ka qenë kur i kam bërë aty gol për tjerit kombëtarës së Jugosllavisë që më mori Korçën në përporcim. Kam bërë gol për 35 metra për tjerit kombëtarës së Jugosllavisë. Edhe fitur 1-0 me rjekë, me morën përpërësit në tonë për neshën e këthimit, jo për neshën e parë që kishë shkotje. Ate kam një satisfacion të madhë. Par kuptohet, edhe në vitit 87, isha kapitën skuadrat, 7 minuta për rrasën në marrë lojë, realizohet gollë dhe kurë me kupën në Rakulisë, në vitit 1987. Momentet fështira, keni pasë në karrierë? Shtira i kam pasë vetëm nga shteti, se kështu vetë personalisht nga kolegët, nga shokët, asirë. As nga servitit, as nga trem, as nga trejnerët, kam kënë korektor, nuk ka përqinë shumë servitit. Vetëm nga asistenti që më ka bërë disa diferencë, me kaqë. Për disa vite dhe antarë i kontarës, kontarës sërshuar të atyre viteve? Po. Këmë lujtë në Sartë Brigën, këna hëmë 2001, bële aty
Arbitri arbitri që lojën, ishim 1-0 për ne, mësë dhe fillet të dojnë në kohë në kohë. Po ishte ekip shumë i konsolidum, por kena pas edhe një problem tjetër, dhe arbitri 84, mund të shoshin në Meksikë, në kampionat botëror. Por me një urdhën të mrashën, hoqën e gjysin dhe formacionit, kur shumë me lëjtë në Greqi. Futën lejtarë tjetër, po të mërëshin barazim në Greqinë dhe shoshin në Meksikë. Ka qenë dëshirë për të mos të kualifiku? S'kishtë të gjenë ekonomike Shqipëria, si duket në të bërimu, dhe nuk në shumë. Mund t'i pasë edhe frikë, se mos të ratisë njërët edhe putinu. Unë e vetë më vëtë shumë pojnë ekonomike. Tifozët ju kanë dashur, thirët ujku ju, ujku kanë qenë pranishme në gjithë ndeshje. Qëfa ka qenë kjo lidhje e Fred Raganit me tifozët? Ka pas diçka të veçantë? Si duket nga forca, përgatitja fizike, që e kam pasur më të lartë përgatitjen fizike se sa anën teknike. Se e vetë karakteri i atij, është karakter sportiv. Edhe çdo gjë e plotësosh edhe me karakter të fortë fizik. Edhe nuk u tërheqsh asnjëherë. Pas lanës futbollit, për pak kohë vetë në trajner. Nuk ju pëlqej? Zënat e trajnerit? Apo ishin rrethana të tjera që i bën të largosh? Ishin rrethana të tjera. Nuk u përzinj, nuk u valosh. Ishin rrethana të tjera që të zdu t'i përmend. Dhe unë vendosa i për. Më mora Në caktonë në mësus të shkolla Gjeradin Fishtar, të shkë klasët sportive, do me ndosa e njëka, se pash kisha një ofertë në Tiranë për në ekonomi tregut. Edhe shkova në Tiranë. Më mirë që si marrë në në futbol pas vitë në 90? Apo më keq? Pak një gështë. Nuk ishte i konsolidum sistemi i futbolit, mas në rëshimeve që u banë në 90. Edhe u banë një Lapsh për mu, që unë nuk e për të pëshët. I mungon Shkodrës, sepse prej vite është jeton në Tiranë. Të mungon Shkodrë aty? Vi shpesh, po vi shenë në Shirok, gjatë verë të pëshëm, shenë në Shirok marë familjen e motrën e që kam pëshë në familjen, i marë shenë në Shirok, për qenë. E në nisë një vlasni? Ja, në përgjësini, nuk e një futbolin. Ma dhe edhe do të hujët, njerë më të e për kur arrit që jam në shpi, po për dalë apo savat, pa në nëshët, ja, në ditë. Qënë vite vlazni? I knaqër që keni kontribuar për shumë vite për këtë skuadra? Në kërënoa me dhuar në vlazni. Në vlazni, në prezidatin, kërënoa. Kur kemë bajtë vesh fanelin në vlazni, fanelin ku që pjo? Qëfar ndjenjesh, qëfar përjetimesh ka padrur Fred Ragani? Kur deshën në zemje, në momentin që deshën për përbanë zemje në stadion, mu më qëtëm i shikovër, kimet për pjetër, prej entuziasmet që ne ishën të gozët. Masanaj o kuqë më thellë, ishën emocionet. Emocionet të banë, se ata që të thashën në fredhemi, janë emocionet negative të njështë. Prej nukëse, duke u hutë, më shumë në nëzemje, qlirohesh. Por i thaj dhe gjithë tifozët e Shkodrës, gjithë sportarëse. Ndojtë se nuk i ndjekë shumë vlasnin. Ke një urim për vlasnin e tuale? Tani që i kam pa një neshe, po mëne, një uri e kam para 4 vite, 5 vite. Kam pa gjitha ekipet e moshe për të vlasnin nga zetë sportë. Të gjithë kampion. Të gjithë moshe të vlasnis kampion. Kur arrinë në moshe 90-veçare për të kalu të ekipi barë, asë një. Të gjithë i shifësha jonë bukë dhe për rrethet. Dhe për rrethet e zonave rurare. Kjo më ka ardhë keqë. Nuk është bërë mirë në kërshqitimi i gjitha moshave, për këtë nuk e thoshin edhe këta speaker dhe gazetarët, fabrik talentish.
O mushtimi prioriteti kur për shkak të gazet, kampion kjo mosh, kampion kjo mosh, kampion kjo, gjitha moshat kanë qenë. Tani kur shkon te sadi aty, ky krishtin nuk është bëjë mirë. Kta i kishën si vrejtë. Se kur që ka pasë spajnë, a mundësin, a pa mundësin, nuk e di. Po më vjenë kërë të nëmë, se janë shumë talentë, e dojnë shumë futbolin, përveç e dojnë kanamet, e dojnë në prendit të një, që shpenzojnë. Se të që jeshtë bëllë dhe me shpenzojnë. E dojnë vjenë kërë të nëmë që sarin me shku, si që kena shku në. Unë kisha në informacion pas Ramet Dinxhegën, Sapa Bizit, Ludvin Basha, ishë në bajnë mazonë. Kur o fuqën informacionën në sufu, taj vite të pjarë matë njëra. Doan, ishte besimi. Ishte besimi, ishte dhe harmonia. Dhe për taj plenarit të gjithë grupin që ka rritë për i vëndërnë. Si të rritur në moshat moja, edhe të në moshat të vëndërnë. Treni që keni pëlqyer më shumë, dhe gjithë karrierës të gjithë? Onë, dhe kështë gjithë në pasë. Këtu, si fiksim. Por, nuk më të thoshë për një trajner, një trajner që kam pasur edhe që kam nga lëgurën. Por mund të gjithë këta, ma shtë merit atyne që unë kam arrit, ku arritam në futbolet. Që ka pa shumë, ka pa tituj, ka pa medalje, të gjëra. Mikën me të mirë këmë futbolet? Mikën me të mirë. Në shkota për shumë, nuk ishin diferencë. Kur ishin klasë parë në ndëzë, nuk ishin diferencë. Unë blasin ditën e anën, pishim në i birë, për qëtë, ikshim në i rënd tjetër. Dane, ishte harmonia, ishte shumë e mirë. Nuk ishim diferenca, nuk më mërshin më thashat të thajnë, ja kështu, kjo e thërë. Ishte ndjenja kër i ditit, ishte shumë e pasër, e rrejut. Ma thënë, disa ishin familjarë, nuk mund të ishim për ditës. Në që ishim beqarë në rrishë, ikshim ditëfane më ratitëshim. Në për lokale, në për tifoza, rishme tifoza, në boshin vrejti tifoza, në qirashin tifoza. Shushin një ignasi shumë që kam kontribuat dhe për vazhdim, rrëtë 12. Se trej kam në Partizani, në dy kam në... Shëndin. Në Shëndin. Frizakami, fëndin. Parin nërët e të vrejësh, për asfejnë.